Vendimi i Këshillit e Evropës për të tërhequr vëzhguesit e procesit të 30 qershorit është për Lulzim Bashën, sinjali i parë i ndërkombëtarëve që zgjedhjet lokale janë të palishme. Për herë të parë, nga rënja e komunizmit, Këshilli i Evropës ka vendosur të mos dërgojë delegacion vëzhgues për zgjedhjet, pavarësisht ftesës që i ka bërë qeveria shqiptare. Këtë vendim Këshilli i Evropës e ka marrë jo sepse ja ka kërkuar opozita, por sepse 30 qershori nuk është ligjërisht ditë zgjedhjesh në Shqipëri. Duke qenë se opozita nuk e njeh datën 30 qershor, Basha ka paralajmëruar se Partia Demokratike do të mbrojë kushtetutën e demokracisë. Ne nuk do të lejojmë votimet paligjshme dhe fars. Nuk do të lejojmë që në Shqipëri të instalohet përfundimisht regjimi autokratik kriminal i Edi Ramës. Basha ka sqaruar se rezultati i së dielës nuk do të pranohet. Votimet e 30 qershorit janë nul, janë dhe do t'jenë zero. Por pikpyetja më e madhe mbetet çfarë do të bëjë Partia Demokratike në 30 qershor. Burime pranë opozitës sqarojnë se aksioni do të ketë dy elementë, thirrjen për bojkot të procesit e protestat. Mësohet se nga sot opozita do zhvillojë çdo ditë protesta në sheshet e 61 bashkive të vendit, si dhe pranë komisioneve zonale të administrimit zgjedhor, kundër atyre që PD i cilëson votime një partiake në kundërshtim me kushtetutën. Por bie në sy se ky aksion shmang këtu bimet pranë qendrave të votimit e nuk përfshin bllokim të procesit elektoral. Megjithatë, nga ana tjetër, dy ditë më parë, kryetarët e bashkive të djathta ju drejtuar me një shkresë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke theksuar se nuk e njohin 30 qershorin. Nëpërmjet kësaj letre ata sqaruan KQZ-n se nuk do të vendosin asnjë ambient në dispozicion të zgjedhjeve, duke theksuar se materialet zgjedhore do të asgjësohen për të liruar kështu ambientet që do të jenë në funksion të qytetarëve.